Mimbroma, jemi rritur, këtu jemi larë që të veshë në ujërat e Ksamilit, kemi shëtitur botën, po kur nuk kemi guxuar ti krahasojmë Maldivet me gjirin e vogël poshtë në jug Carantës. E pra Ksamilit tani pa frikë mund t'i riemërtoj ishut e ti në det me atollet në Oqeanin Indian dhe rezortat më të mira atje, por natyrisht më të lira dhe shumë afër Europës. Por e vetëm kaq, disa dokumentar të jashtëzakonshëm britanik, kryesisht kushtuar traditës dhe historisë, kanë rinxhier në pamër shumë se sa grëmimet arkeologjike, perlat e antikitetit të historisë Shqipërisë, të shkuar së saj dhe jo dhe aq të largët, krijojnë ndryshe nga perceptimi negativ i tre dekadave rresht në mediat e huaja. Shpeshherë duhet thënë edhe jo për fajin e tyre. Këto dy elementë, turizmi i pushimeve dhe ai kulturor, sollën dhe rezultate fantastike në shifra këtë vit. Mbi 7, ndoshta deri në 9 milion turistë, ndërkohë që portet dhe aeroportet regjistruan shifra rekord të fluksit të turistëve, të cilët në shumicë nuk erdhën tashmë vetëm nga Kosova. Për herë të parë, autoritetet u duk se treguan fokusin e duhur, por a do mundet ta kthejnë këtë trend veror në një rutinë vjetore, por si rregullisht në buxhet dhe xhepat e shqiptarëve, qindra miliona euro që deri dje shkonin në Kroaci, Itali apo edhe Greqi. Për këtë do të flasim sonte, sigla. Turizmi thyen çdo parashikim dhe shënon vitin më të mirë historik. Në 8 muaj kanë hyrë në vend mbi 7.2 milion vizitor të huaj, rreth 1.5 milion shtetas më shumë se kundrejt të njëjtës periudhë të një viti më parë. Mbi 2 milion turistë të huaj janë regjistruar vetëm në gusht në kulmin e sezonit turistik, 18% më shumë se gushti i vitit që lan pas. Por jo vetëm në numra turistësh që kanë njohur ritme të shpejtë arritje vitet e fundit, rekord kanë shënuar edhe të ardhurat e gjeneruara prej tyre. Sipas të dhënave të fundit të Bankës së Shqipërisë në tremujorin e dytë, të ardhurat nga turizmi arritën në 930 milion euro, mbi 200 milion euro më shumë se i njëjti tremujor i vitit 2022, ndërsa si raport 6 mujor të huajt shpenzuan në vendin tonë më shumë se 1.5 miliard euro në total, një shifër gati 3 herë më lartë se krahasuar me periudhën janar-qershor të vitit të kaluar, por deri në mbyllje të vitit pritet që kjo shifër të jetë edhe më e lartë. Operatorët turistik, por edhe ekspertë të ekonomisë vlerësojnë se të ardhurat totale nga turizmi dhe udhëtimet këtë vit pritet të arrijnë në rreth 4 miliardë euro. Por nga cilat shtete erdhën turistët? Peshën kryesore të mbajnë vizitorët nga Kosova. Këtë vit dyfishim kanë parë turistët nga Italia dhe Polonia, ndërsa rritje të fortë kanë shënuar edhe spanjollët, por nuk kanë munguar as turistët nga vendet e largëta, India, Izraeli dhe shtetasit kinez veçanërisht. Shqipëria ka tërhequr vëmendjen e medjave ndërkombëtare duke u cilësuar si Maldivet e Europës, një destinacion ende i pazbuluar, por që ofron bukuri të ralla natyrore e çmime të favorshme për të pushuar. Duket se sezoni nuk mbyllet me verën, moti ngroht me diell ka bërë që edhe gjatë djeshtës çarterat me vizitor të huaj të vijojnë me të njëjtin intensitet. Edhe operatorët turistik në qytetet bregdetare deklarojnë se strukturat akomoduese janë të rezervuara edhe për shtatorin. Kërkesat dhe prenotimet paraprake tregojnë se ky boom turistik pritet të vijojë edhe përgjatë vitit 2024. Përballë këtij fluksi, sfidat për qeverinë dhe operatorët shtohen dhe domosdoshmëri evidentohet rritja e kapaciteteve pritëse, si dhe përmirësimi infrastrukturës dhe shërbimit. Por a ishte kjo një strategji apo thjesht një rastësi? Për të kuptuar diçka më shumë për këtë sukses të papritur në dukje të turizmit shqiptar, sot kam në Real Story të ftuar ministren e turizmit Zoe Mirela Kumbar. Mirela, faleminderit, kënaqësi të kem sonë në program. Faleminderit për ftesën. Atëherë po e nis me këtë, ishte strategji apo ishte rastësi? Natyrisht nuk ishte rastësi. Asgjë nuk ndodh rastësisht, po është një strategji që ka nisur, le të themi, 10 vjet më parë, me mënyrën se si menduam të ndërhyjmë në territor, që nga planifikimi i territorit duke parë potencialet, ku kemi më shumë potencial për bujqësi, ku kemi nevojë për infrastrukturë, ku ka nevojë për përmirësim shërbimeve. Kujtoj këtu programin Rilindja Urbane, një program që ndërhyri jo thjesht estetikisht, por ndërhyri bashkë me estetikën, me rregullimet, me shërbimet urbane në çdo qendër urbane të Shqipërisë, nga qyteti më i vogël deri tek Tirana, duke krijuar një
ndryshim, sidomos psikologjik. Dhe kjo solli pastaj një zinxhir investimesh në sektorin privat. Ishte, si thuash, ajo shkëndija që na dha të kuptojmë se kemi kaq shumë potenciale, po kur mësohesh me ca gjërat nuk të bëjnë përshtypje, kur i lë të në rënoj, ato të duken të shumtura dhe fillon mësohesh. Ky, le të themi, proces estetizimi urban dhe më pas edhe rural, se këtu parasysh Vunojnë, Dhërmiun, fshatrat Gjirokastrës, apo Thethin, e merad, prodhoi një ekonomi të re. Fal ndërhyrjeve në restaurime dhe qëndrat historike dhe në rilindjen urbane, filloi një ekonomi që u provokua fillimisht nga kjo strategji publike, që pastaj nxiti investimet private. Mëtej, kemi një tjetër element të strategjisë, krijimin e një kuadri ligjor përmes investimeve strategjike dhe nxitjes së investitorëve në hotelet 4 dhe 5 yje, që prodhoi një tjetër seri, le të themi, rezultatesh. Investimet në hoteleri të një standardi tjetër. Që t'jemi të edhe realist në veten tonë. Kujtoj që 10 vite më parë, po jo vetëm 10 vite, edhe 7-8 vite më parë, nuk flitej në Shqipëri asnjë vet për turizëm si një sektor ekonomik. Kishim zakon flisnim për pushime, pra ne thonim ku do shkojmë me pushime dhe ku i bëre pushimet. Ishte më shumë një raport privat i një kohe të lirë që përdorej për të çlodhur, por jo për turizmi si sektor ekonomik të koordinuar midis qeveris, politikave dhe sektorit privat. Të gjitha këto, zinxhir, investime publike në infrastruktur dhe në qëndrat urbane dhe rurale, investimet në infrastruktur, rrugë, porta, aeroporte, të cilat kishin këtë destinacion, kombinimi i sektorit tjetër shumë të rëndësishëm të Shqipërisë, bujqësisë, me turizmin, prodhoi një profil të ri të ofertës turistike komplet të panjohur, që është agroturizmi. Sigurisht nuk po e shpikim se e kanë bërë fqinjët, bolt shikojmë Italinë, dhe gjithë qëllimi ishte të diversifikonim ofertën turistike, e cila praktikisht e shoqëruar me një punë të përditshme, të përjafshme, të përmuajshme dhe të përvitshme, filloi të prodhoi një ofertë të re, por edhe një atraksion të ri, në radhë të parë për shqiptarët vetë, pastaj për turistët e rajonit, të cilët vazhdojnë të mbeten një pjesë shumë e rëndësishme e tregut ton turistik, kam parasysh këtu mysafirët që vinë nga Kosova, nga Maqedonia e Veriut, nga Malizi dhe më gjërë nga rajoni, dhe sot vim në një rezultat që është, nuk është asgjë tjetër, vetëm se produkti kësaj strategjie afatgjat, që e dha rezultatin e vetë kulminant, me gjithë pandemin, me gjithë problemet që kemi pasur dhe që u reflektuan në gjithë botën, në vitin 2023, por edhe me një intensifikim të punës shumë të madhe në disa sektor që kanë të bëjnë drejt për drejt me organizimin, me rëndësin që i kemi dhe në mjedisit, me mirëmbajtjen dhe pastrimin territor në dy vitet e fundit. Kjo prodhoi këtë rezultat dhe sigurisht është luftuar shumë fort për një përmirësim të imazhit të Shqipërisë. Edhe këtu jemi në një lloj se për këtë do pyes pak më vonë, pasi besoj që besoj unë, pastaj ju ma konfirmoni ose ndoshta edhe ma mohoni fakti që ju hoqët dorë nga ajo strategjia e famshme tradicionale të bërës reklamave diku në televizionit e huaj. Ne nuk e kemi aplikuar ndonjëherë. Do më thonë, unë flasë si... Shiko, Zoja Kumbara, ju flisë në emër të qeverisë tuaj. Unë flasë si taksa paguës për qeverit e mija. Për shtetë. Në shkë që i referohem në temi traditës që nuk e ka vetëm, nuk e ka pasur. Jo, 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 nuk e ka Turqia. Turqia e nuk e ka prioritare. Po e ka në vëndet tjera, nuk e ka vetëm, e ka dhe Maqedonia që thotë jemi vetëm pak kilometra larg drejt Adriatik. A dhe e shumë nice, shumë ironik, shumë britanik, është në kojë Adriatiku. Po, se të shpiti shqitën Gjirokastër me pamje nga deti. Me pamje nga deti. Sepse me bërin e rrugës Kardish Delvim, praktikisht... Ose si shpiti që shqitën Kukës, vetëm 3 orë larg qëndrës Londër. Unë nuk është jam kundra a priori... Po besoj që ka ndryshuar një strategji të në këtë drejtë. Por, unë besoj që çdo strategji nuk është thjesht një kopimi strategji që përdore diku. Ka shumë mënyra se si bëhet dash, më tepër duhet ecësh me teknologjinë. Por, unë besoj që kjo strategjia e promocionit zgjidhet në raport me realitetin dhe me mjetet që ke. Megjithatë, ju thoni nuk besoni te rastësit dhe unë jam i shkollës tuaj, edhe unë nuk besoj te rastësit. Po ndonjëherë, atëherë i bjeqë edhe ajo që bëri Zoti Rama me atë faturën e famshme të papaguar të Beratit, dhe ato nuk ishin rastësi atëherë. Jo, nuk ishin rastësi, po shiko, unë do shkoj edhe një çik më përpara. Se duket sikur ka një ke parasysh kur përputhen nyjet
në mënyrë perfekte. Dakor, pra, po, gjithë çështja nuk është se e prodhon episodi. Sigur dikush është thyu italianët mos paguajnë faturën për kish kur Giorgia Meloni është në... Kur ta kishin kështë për të produar të tillë skenar, pa të shim, po... Doktore e ka fantastinë gjithë, duke. Shiko, gjithë qështja është të përdorësh, ose të kapësh ato element që të jebë vetë realiteti. Madje, do thuja një gjë, e kujtoni shumë njërë çfarë bëri qeveria shqiptare me refugjatët afganë. Duket si pa lidhje me turizmin, por ama e ndikoj jashtëzakoni shumë në imazhin pozitiv të Shqipërisë. Duket sikur s'ka lidhje komunikimi që ne patëm me Italinë dhe ndihma që i dham Italisë në periudhën e pandemisë kur Italia jetoi një ndër momentet e veta tragjike. Nuk e nxorëm ne nga situata, por ishte një moment njerëzor që Shqipëria e bëri në vazhdën e bujarisë edhe të humanizmit që kemi treguar historikisht, nuk ka të bëjë me qeverinë kjo. Është populli shqiptar ky. Pra, janë element të cilët zën vend krijojnë emocione pozitive dhe emocionet pozitive përmirësojnë imazhin që kemi për një vend. Ju e that pak më parë që Shqipëria ka vuajtur për shkak të izolimit gjatë, për shkak të periudhës shumë të vështirë tranzicioni nga një imazh shumë negativ, në cilën sigurisht kemi dhe ne dorën tonë. Patjetër. Ne kemi dhe tash thonë se jo shpesh herë edhe për fajin tonë. Padyshim, padyshim. Por jo gjithmonë, jo gjithmonë. Gjithmon, problemi është që ju si gazetarë dini shumë mirë që në media thuhet lajmi i keq është lajmi i mirë sepse bën lajm, edhe fat keq, po. Është një mundim kaq i madh që të bëj. Po, pranë vetë ky ishte një përjashtim që ku bë lajm, një lajm i mirë. Është si ato muret që ndërton tullma sulla dhe më në fund kur deli. Ju thonë, unë po shikoja për shembull 39% të rritur të turistët nga Malezi. Për shembull, këtë si e shpjegon? Për shembull, thua që Malezi nuk ka nuk ka turizëm, Malezi jeton vetëm prej turizmit. Po, po, është vërtet, po. Nuk ka asgjë tjetër, jeton vetëm prej turizmit. Ka dy element. Dhe administrata shtetërore, asgjë tjetër. Unë mendoj që ka dy element në mënyrë pak empirike e them, këtë se nuk e kam studiuar. Në radhë të parë, mbas pandemisë, pra, mbas vitit 2022, në të gjithë botën ka një trend për të lëvizur dhe për të zbuluar destinacionet tëra dhe për të mos qëndruar afatgjat, për të mos qëndruar 2 javë në një vend. Këtë e thon studimet e organizatës botërore të turizmit. Pra, këtë ju them dhe unë si pushues profesionist, si e quajmë veten time. Po, po, në një po ju ma konfirmoni me përvojën tuaj, që të rrin më pak ditë në një vend dhe të bëjmë. Po e di çfarë bëri për studimet e zonës Kumbara, por shumë kalova disa ditë në Greqi. Në Bregdet. Po. Dhe takoja grekë cili thoshin, duam të shkojmë në Tiranë, duam të shkojmë Ksamil. Pra, e dini sa grekë kanë ardhur vetëm sot e shumë çuditshme, 450.000 turist grek. Pra, grek mund të janë edhe shqiptar me dokumenta grek. Se përballen gjithmonë me këtë gjë. E para, sipas përkufizimit të organizatës botërore të turizmit, turist është çdo njeri që nuk është rezident në vendin ku shkon. Okay. Pastaj vjen për të vizituar familje. Po fola për gjë tjetër. Vjen fola, për nuk e kishan sensin negativ. E kishan sensin që 450... si turist mirëfillt janë ata që janë tash si ta grekë që më thonin mua, ata ishin grek. Tani këta shqiptarë duan të shkojnë Ksamil. Po nuk e di sa për tyre realisht kanë ardhur. E di po, shqiptarët vjet ishin, domethënë shqiptarët. Pjesa e diasporës shqiptare që jeton në Greqi aty ishin dhe vjet, dhe par vjet, dhe pasi par vjet. Kemi një rritje të numrit të vizitorëve që kanë hyrë me pasaporta greke në Shqipëri, sidomos gjatë sezonit të pushimeve. E para, për të parën herë këtë vit, mediat greke, televizioni, gazetat kanë folur shumë për turizmin në Shqipëri, pra për destinacionet e reja, gjë që nuk ndodhte asnjëherë më përpara. Bile kanë folur disa prej tyre me shqetësim. E, aty do të vija, po dhe kjo është normal, është njerëzore. Unë gjithmonë kam një, edhe me kolegët e mi ministra, qoftë të turizmit, qoftë të Greqisë, qoftë të Italisë dhe vendeve tjera, themi nuk kemi pse të jemi konkurent. Nuk konkuron do të Shqipëria e vogël të Bregdet që ka Greqia, apo Italia s'do ishte një pretendim. Jo, ndoshta, jo, unë nuk shiko, e konkurojmë. Jo, unë mendoj që ne jemi plotësues në hartën e turizmit. Unë them, zonë ministre, për kundrazi, ne disa prej temi gjive tonë, zonove, bregdetarë për cilësinë që na ka dhënë Zoti natyra, padyshim që konkurrojmë në mënyrë deri me disa prej plazheve më të mira në Greqi. Por unë nuk e kisha menduar kurrë që do t'i konkuronim për sa i përket mënyrës se si ne bëjmë turizmin. Dhe kjo nuk i referohet vetëm shtetit, por për shembull, po ti referohesh rrjeteve sociale, shikon që shumë prej resorteve, restoranteve, bareve, sa rradhë kanë bërë një hop shumë të madh cilësor. Për interesat e tyre, kuptohet. Po, është. Po i kanë bërë një reklam
të papar temi bregdetit shqiptar. Ani, vin këtu kemë përmëndët një gjë, përmëndët rritit sociale, dhe ne praktikisht nuk kemi zgjedhur që të financojmë fushata reklamash në televizionet e huaj që kanë një kosto shumë të lartë, por në mënyrë sikur ja jep si atë ushqimin që ja fut me zor në gojë dikujt, por kemi lënë, jemi marrë shumë me promovimin në aspektet të tjera dhe kemi ndjekur në mënyrë shumë të detajuar mënyrën se si përcillet në rrjetet sociale për shtypjet e vetë turistëve. Tani ju folët për Maldivet e Europës. Sinikun, po të thoja, nuk ka reklam më të madhe sikur ta kishte paguar me Flori atë që ka bërë për shembull Dua Lipa. Po sigurisht pra. Është, domethënë, por ama kjo ka bërë pse? Sepse Dua Lipa është ndjerë shumë mirë në Shqipëri. Është emocioni që ajo përcjell, është një fat shumë i madh që ne kemi. Unë me thënë vërtetën kam menduar dhe nuk do kishte asgjë të keqe që ajo ka qenë edhe një promoted campaign. Dhe nuk do kishte asgjë të keqe që qoftë edhe jo formalisht, tjetë ajo ambasadorja e... Komplet bio, ajo është, ajo ka zgjedhur që nuk ka zgjedhur promovuar poshtë. Dua Lipa është bio, po jo vetëm Dua Lipa, po edhe shumë personazhe të tjerë. Nëse kur them Dua Lipa, i referohem dhe nuk e di se sa qindra miliona ndjekës ka në rrjetet sociale. Patjetër, dhe na ka, domethënë, i ka bërë Shqipërisë dhe shqiptarve, dhe unë besoj që janë ambasadorët më të mirë, artistët, sportistët, të cilët me arritjet e tyre personale, por dhe me dashurinë që kanë për kombin, praktikisht janë ambasadorët tanë më të mirë. Por nga ana tjetër, mua më ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë fakti që të gjitha artikujt që ju përmendët, dhe pothuajse nuk pa diskutim që nuk ka javë, po ka javë që të mos ketë një artikull, po ka javë ku ka dhe 3, 4, 5, ku kemi dhe për ditë në një media tuaj, britanike, franceze, italiane, greke, australiane, gjermane shumë, të cilët flasin për turizmin në Shqipëri dhe le të themi që unë besoj që gjëja më e bukur që ka ndodhur nuk është fakti sa lek janë futur nga tregu, nuk është fakti sa shumë turist kanë ardhur, por është fakti se sa mirë flitet për Shqipërinë, flitet për turizmin, flitet për plazhin, flitet për arkeologjin, flitet për Dua Lipën, flitet për koncerte, është gjëja më e mrekullueshme që mund të ndodhte komit shqiptar dhe kjo sigurisht nuk ra nga qielli. Është pikërisht kjo puna është e shqiptarëve, qofshin ata në sektorin privat, qofshin në media, qofshin në qeveri, qofshin politik, unë besoj që është rezultat fruti përbashkët i një strategjie që ka nisur nga qeveria, sepse është një vullnet politik për ta nxitur këtë, i investimeve dhe pastaj pikërisht për të krijuar këtë, le të themi, zinxhirin organik të efekteve që kjo prodhon. Ju dëgjova në fillim të emisionit që folët për Maldivet e Europës. Nuk kemi folur asnjëherë ne për Maldivet e Europës. Nuk do të guxoja unë si ministër. E di, dua t'ia them, do ta kishë menduar. Dua t'ia them publikut. Nuk do të guxonim. Unë se kisha menduar kur, asnjëri nga ne nuk e kishte menduar, po personalisht unë nuk guxoj ta përmend të themi ne jemi Maldivet e Europës. E thon pushuesit e huaj, e thon mediat e huaja. Ashtu si kurse, nuk kemi thënë asnjëherë, ajdeni në Shqipëri, kaloni pushimet se Shqipëria është e lirë në çmime. Asë këtë nuk e themi. Sepse që t'jemi të sinqertë, sigurisht këto janë të gjitha efektet që prodhojnë. Pra, sigurisht që Shqipëria është... është një balans delikate, midis të qenit i lirë dhe të qenit qip, në anglisht ka një sens... Po le të vinë të këtë fjala e lirë, në çmime shumë të ulta. Të ulta, po. Jo të gjithë regulon tregu, ama është e rëndësishme të kuptojmë që shteti futet si një regulator dhe ne synojmë që me investimet që duan të bëjmë, duhet të tërheqim turistët të cilët nuk vinë në Shqipëri thjesht se është lirë, po vinë se është bukur dhe të cilët janë gati të paguajnë më shumë. Dhe që ata të paguajnë më shumë, kjo strategjia jonë do të vazhdoj dhe ka po vazhdon me investime të nivelit lartë në hotele, prandaj është pikësynimi im, është shumë e rëndësishme kjo. Unë jam dhe ministër mjedisi, dhe si ministër mjedisi jam shumë e shqetësuar tërkohëm për çdo efekt negativ që mund të prodhoj qoftë edhe turizmi masiv, sepse do vi një moment që ne mund të kënaqem dhe të kërnohemi me shifrat, por na duhet të ruajmë Shqipërinë e vogël, cilësinë e ujërave, cilësinë e detave, pyjet, tokën, dhe nëse ne do të kemi dyndje të turistëve, të cilët vinë vetëm për këtë arsye, nuk, sigurisht që nuk i pengon dhe nuk thua ti je turist i lirë, prandaj nuk mund vish, por na duhet të ngrejmë cilësinë e shërbimeve, të ngrejmë standardin dhe bashkë me të do rritë edhe çmimet me qëllim që të vi ai turist, pra nëse do më pyesni të preferoj 1000 turist që paguajnë 10 euro në ditë, apo 100 turist që paguajnë 1000 euro në ditë. Bjem dakord që do preferonim të dytët, sepse çdo turist i cili shpenzon pak, po ndot shumë, na kushton shumë më tepër në mirëmbajtje të territorit, të pastrimit,
të ujt... Dhe kjo ka anën tjetër negative që do të akthen turizmi elitar, le temi, që ajo që ju thoni që preferoni. Nuk është se preferoj, mu besoj që Shqipëria ka nevojë të shkojë drejt atij turizmi. Po, por mos harroni një gjë që është një shumicë absolute për momentin, e shërbimeve që ofrohen në vijën tonë bregdetare, ofrohen nga hotelet e vogla. Sigurisht do bashkëtojmë, po... Po si mund bashkëtojmë nëse ju thoni që qeveria tenton të promovoj këtë lloj politike të rezorteve të mëdha dhe luksoze. Është se nxitje e hoteleve 4 dhe 5 yje. Pra, është një vendim shumë i rëndësishëm politik dhe strategjik i qeverisë nëse se mund të jesh dhe një hotel i vogël butik me 4 yje dhe 5 yje. Po, unë nuk thash hotel të madh. Unë thash hotel cilësor. Për shembull, sot në Gjirokastër kemi një numër shumë të madh hotelesh që janë të gjitha hotel butik. Gjirokastra ende nuk e ka një strukturë ku një hotel të ketë 200 dhoma. Është hotel, është tipike. Është prika që patëm për Tiranën kur organizoi finalen konferencë, do përballon të dot apo jo. Dhe ndërkohë, sigurisht në Gjirokastër, në Përmet, në Korçë, në Dhërmi, në, ku diun, pikat në Ksamil, nuk mund të nxjesh dhe të kërkosh hotelit më dha, po cilësore po. Mund t'jesh fare mirë një hotel butik me 30 dhoma, po t'jesh vërtet standard me 5 yje, që do të thot një çmim më të lartë. Dhe unë besoj se Shqipëria, sepse kam parë disa nga reagimet e disa prej butinave të rëndësishme që janë edhe më emër në Shqipëri, cilat indirekt kanë lëshuar mesazhin që nëse ne duhet zgjedhim midis atyre të shtrenjtëve, pra të rrisim çmimet që na vijnë turistët, apo një temi klientëve më i nivelli më mesatar, jo faleminderit, ne po zgjidhim këta që janë njerëzit e thjeshtë. Pra, besoj që do keni... Unë besoj që... Ose më sakt, unë mendoj, duhet jetë pjesë strategjisë tuaj që këtu kanë gabuar gjithmonë, jo vetëm Shqipëri, po kudo, nëse merren vendime me kokën tuaj, pa u konsultuar edhe me temi grupet e interesit, rezikonit gaboni shumë të tepër. E para, unë nuk fola... Dhe nëse do gabojmë dhe kësa e rale, pas sa që kanë dohtu këtë vit, e para nuk bëhet fjalë për një vendim i cili zbatohet në një vit sepse nuk e kemi as mundësinë dhe kjo e këtë përcakton tregu. Por me mjetet, ajo që ka bërë qeveria është që me mjetet që ka, që janë financimet, ndihmat, rregullat, ka nxitur në radhë të parë që prej 6 vjetësh të gjithë sistemi hotelier, prej 6 vjetësh të gjitha strukturat akomoduese, qoftë bed and breakfast, pra fjetje dhe mëngjes, qoftë një bujtinë thjesht, qoftë një agroturizëm, qoftë një hotel i shtrenjtë me 5 yje, pra të gjitha kategoritë, në momentin të cilët kategorizohen dhe formalizohen pra Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit dhe marrin certifikatën me të cilën formalizohen dhe kategorizohen si të tjera, përfitojnë 6% të vëshëm. Pra në vend të 20%-it, paguajnë vetëm 6%. Kjo është një mas fiskale lehtësuese që ndihmon të gjitha strukturat akomoduese pa dallim. Po kështu, kemi një tjetër ligj që është ligji për investime strategjike, tani i cili po rishikohet për të përshtatur me kohën në cilën jetojmë, që mbështet investitorët strategjik. Pra, një investitor që investon mbi 10 milion euro, që krijon disa qindra vende pune, të cilët të kanë mundësin të ndërtojnë një hotel të nivelit shumë të lartë 4 ose 5 yje. Dhe që kryojnë edhe një program, program gjelbrimi, program për fëmi, pra që është e tëra paket, ose është status investitori special, të cilët e marin ata investitor që investojnë mbi 10 apo 50 milion euro, dhe të cilët janë të lidur me marveshje me një brand ndërkomtar, si që mund tjetë Marriott, si që mund tjetë Accor, si që mund tjetë Hyatt, e kështu me radhë, të cilët sjellin jo vetëm një investim cilësor, jo vetëm kryejnë disa qindra vende punë, jo vetëm kryejnë një standard, por të sjellin dhe një markë, sepse duam apo s'duam ne, turizmi cilësor, agjensit vinë dhe thonë, qëpar kanë Shqipëri, a është në Shqipëri, po them... Marriott, a është Hilton, a është Hyatt, pra, janë disa standarde të cilat janë të formalizuara në tregun ndërkombëtar. Zëri, se nuk kemi shumë kohë, po gjëja tjetër që unë mendoj, është... Dhe pjesën ditën e rregullon tregu. E rregullon tregu, po vetëm ka një gjë tjetër. Kyçoneve duhet ta ndjekim tregun dhe ta orientojmë. Kështu vet, Shqipëria shumë mirë që është bërë lajm pozitiv këtë vit. Por, siç e kuptoni, janë të gatshëm momentin e parë të temi të kundër sulmojnë dhe me njerët në fusën. Unë mbaj mënë, në bas lajmi të që Kryeministra Meloni pagoj faturën e papaguar të rinjve italian,
Në media italiane pati reagime tashpra, mundoheshin të kapnin turist italian që ishin të pakënaqur. Nuk arritën dot të bënin një kundërrym. Kjo është e vërtetë, pa më përpjekjet nuk munguan. Mbaj mend që për shembull në pikërisht në kulmin kur gjithçka po flitet vetëm për suksesin e turizmit shqiptar, ndodhi u helmuan disa turistë polak në Vlorë. Ajo çfarë dua të them unë është që AKU-ja, policia, pra masat e sigurisë, pse mendoj një nga arsyet pse turistët kanë filluar të vinë në Shqipëri se Shqipëria ka tashmë një stabilitet. Po, konsiderohet vend i sigurt. Vend i sigurt, qytetet si Tirana janë nga qytetet më të sigurta në Europë, ndoshta më të sigurt se Londra apo Parisi. Dhe gjitha këto elemente e kanë bër sepse njerëzit janë dhe të lodhur, nuk duan të shkojnë në vende të ruajnë shopin me shpauze dikush po i vjet çantën apo po i vjet në shkëmbimin e dollarëve apo të euroëve. Dhe këto kanë ndikuar për mirë për Shqipërinë. Patjetër. Por mendoj që nëse kjo gjëja duam ne të përsëritet, spaku kaq, unë nuk isha i kënaqur që të ishte po kaq të vitin tjetër, është puna duhet nisi jo nesër, duhet nisi dia. Ka nisur. Dhe duhet nisi ta tash me kontrollin ushqimor. Mendoj që është shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme edhe për ne. Po, për qytetarët që jetojnë. Sigurisht. Por patjetër për tuajt, sepse mendoni ata janë mësuar me një siguri ushqimore absolute në vendin tyre. Sidomos ato turistët që ju kërkoni, elitarët. Ata nuk e diskutojnë fare ideja që what të hajnë një ushqim që të shohin datën e skadencës, ata nuk e mendojnë. Kur vinë në një vënd që konsiderohet si Maldivet. Jam shumë dakord, po nga ana tjetër, për shumë me që e përmëndët të episodin, në Shqipërinë e vogël me 2.8 milion banor, e cila deri në 31 gusht, ka mirëpritur 7.2 milion vizitor të huaj. Zyrtarisht, sepse për shkak shumë mund t'jende më tepër. Për shkak të Airbnb-s mund të jenë më tepër. Jo, nëpër hotele kanë hyrë pikat kufitare. Kanë në kufirin shqiptar 7.2 milion vizitor me pasaportë huaj. Ata vinë për turizëm, vinë për arsye shëndetësore, vinë për takuar njerëz. Po, ka dhe turizëm. Po, ka një turizëm shëndetësor që po zhvillohet shumë. Për shkak të në të gjithë këto ne patëm një rast me këta fëmijët adoleshent polak, të cilët u trajtuan në kohë, u kurua në kohë, u mirëpritë në kohë dhe brënda pak orve. Po ju e kuptoni çfarë po ju themu? Jo, e kuptoj shumë mirë. Po duat turizëm, të them që... një turizëm me standarde elitare. Sigurisht. Elitare, standarde jo për shkak çmime, por shkak edhe standarde ushqimit. Po, të sigurisht. Nuk duhet i toleroj këto gjëra. Dhe unë mendoj, po dhe unë mendoj. Jo, unë mendoj që shoqëria, mendoj unë, duhet ta shfrytëzoj këtë momentum pozitiv. Dhe është një moment pozitiv. Ju tonë nuk ka rasti, por ka dhe një rast të faktuar me brenda elementësh që të përmirësoj disa shërbime që në radhë tarë na shërbejnë dhe neve. Për shembull, unë mendoj që tek reforma e kontroll duhet të ketë një reformë kontrolli të ushqimeve në Shqipëri. Shqipëri nuk mundesh në mes Tiranës të shkosh në supermarkete shumë të njohura, nuk duhet të përmend emra dhe gjesh ushqime të skaduara. Është skandaloze kur ti sot futesh në qendër të Tiranës. Unë nuk duhet përmendë që një për tyre ishën shumë tifos polak, që sigurisht janë edhe ata reklama, ata vinë përpara një ndeshje, po një kohë si shohin në vendin e tyre. Çojnë një feedback edhe në kur shkojnë në shtëpitë e tyre. Janë tash shkruajnë në pushtet sociale. Bravo, futen edhe një fotografi mjafton e një gjysmë shaqiri të prishur për të dëmtuar gjithë imazhin që ju me zorë ose të gjithë ne me zorë kemi ngritur. Pra, reforma ushqimore mendoj unë, kontrolli ushqimor është një nga elementet më të rëndësishëm që është si standard e sigurisë, është standard sigurie për shëndetin tim, ashtu siç policia siguron jetën e pasagjerëve apo dhe të shoferëve, të cilët jo rrallë duhet të thonë, edhe këtë verë janë aksidentuar në rrugët tona, edhe tuaj. Sepse ata ecin me idenë që paragalimi paragalohet kur paragalohet dhe ju kur na teket neve paragalohet. Incidentet nuk preshtojnë dhe ne po të dëgjojmë lajmet dhe në Angli dhe në Itali dhe në Greqi, para disa ditësh dëgjova ose lexova për një aksident fatal midis dy makinave, dy grupeve turistike në Greqi. Pra, siç ndodhi edhe në Sarand para pak ditësh kur një italian dhe një gjerman të patë keq për fitin e aksidentit. Eksakt. Në të tilla kushtohet po nuk fola për këto. Jo, e kuptoj, po kushtohet. Un fola për pjesën tonë, për pjesën tonë. Kushtohet popullsia, po pjesë e rrugës është edhe ajo, pjesë e garancive rrugore është. Kushtohet popullsia, sigurisht shtohet dhe risku që të tilla gjërat ndodhin. Dhe prandaj mbajtja e komunikimit është shumë e rëndësishme. Ne për shembull, gjithë ky vit ka qenë komunikim në nivel të mediave,
Komunikim nga vet grupe turistike, nga vet agjencit. Komunikim nga ata që janë thjesht dashamirës të natyrës shqiptare. Komunikim nga turistët të cilët kur kthehen kanë dëshirën të shkojnë dhe tashmë teknologjia e bën totalisht të pakontrollueshme këtë hapësirë. Pra nëse flitet pozitivisht, flitet se Shqipëria vet vërtet është pozitive. Po ama risku është, risku është që kufizon. Risku është që po mendjen e shpejtësisë prapë një lajm negativ. Absolutisht, madje edhe shumë shpejt. Sigurisht që qeveria ka bërë edhe të tjera mjete paralele, kemi qenë prezant këtë vit në panajirin më të madh botror të Berlinit, përmes stendës së Ministrisë Turizmit, e cila na hapi rrugën për shumë kontakte dhe kontrata me agjentët gjerman, dhe të cilët edhe në emër të ITB Berlin, që është panajiri i madh i Berlinit, e kam përcaktuar Shqipërinë që do të jetë për një vit vendi pritës i të gjithë aktiviteteve të panajirit Berlinit dhe në 2025 do të jetë vendi i nderit i atij panajiri. Edhe kjo gjëja nuk ndodhi rastësisht. Pra, për t'ju përgjigjur pyetjes tuaj të parë, asgjë nuk ndodh rastësisht. Është punuar shumë fort nga ne, nga ju, nga sektori privat, nga biznesi, që krijon një lloj energjie të tillë. A ka këtu mangësi të vogla? Po, asgjë s'është perfekte. Kjo është vetëm një, si të thuash, drita të kuqe që themi ku i kemi. Dhe për të përgjigjur dhe pyetjes tuaj, ju thatë puna duhet filloj sot. Puna ka filluar. Puna filloj dje, thashu. Po mirë, ka filluar pardje. Yesterday. Atëherë ka filluar pardje. Okay. Ka filluar pardje. Praktikisht kemi pasur gjithë mbledhjet dhe përgatitjet dhe kalendarin për atë që është në fakt pjesa më e vështirë, që është pjesa e përgatitjes së Brexitit. Në 1 nëntor hapen aplikimet për stacionet e plazhit, mbyllen në 30 nëntor. Prandaj çdo gjë ne eksperimentuam dhe vitin e kaluar, çdo gjë u mbyll që në vitin 2022 për stacionet 2023-shit, ju e keni parë gjithë të vit, nuk ka pasur probleme, nuk ka pasur konflikte. Kemi ndjekur vetëm zbatimin e kontratave ditë për ditë dhe kjo nga ana tjetër ka dhe një punë shumë të madhe edukimi. Ne vazhdojmë të kemi një problem me komunikimin, me atë që është pjesa publike, me respektimin e rregullave, do t'i forcojmë gjobat për hir të së vërtetës, se pjesa e edukimit janë edhe gjobat, sidomos për sa i përket pastërtisë. Kemi përgatitur gjithashtu dhe kemi futur. Po, dini atë është ka një thonë që thon edhe anglezët dhe gjermanët nuk i hedhin terren publik, por për dy arsye të ndryshme. Anglezët për common sense, gjermanët se kanë frikë ligjin. Kështu që nuk kanë problem. Jo, fare absolutisht, e gjitha është ligjore. Unë besoj që ne duhet ta zbatojmë ligjin, se ligjin aty e kemi, po jo gjithmonë e kemi zbatuar, që të jemi realist. Edhe kjo është pjesë pak kulturore e raportit që ne kemi me ligjin, e raportit. Nuk duhet të kemi publicitet. A ka ardhur koha që temi për ta frenuar entuziazmin dhe për të qenë më të kthjellë dhe me këmbë tokë në mënyrë që të kemi një përsëritje të kësaj situate vitin tjetër? Për shembull, për sa i përket çështjes jo të sigurisë, në siguria përgjithësi është, po themi krijimi të një policie turistike. Unë mendoj që për shembull policia bashkiake në Tiranë ka kryer deri diku këtë gjë gjatë sa e verë, pra është marrë një farë mënyrë duke folur edhe me... Po, se Tirana është një destinacion turistik... Po, dhe policia bashkiake është marrë, kanë parë që ndjeje sociale, është munduar që të kthejë një farë orientuese të turistëve të huaj në Tiranë. Nuk mendoni që për shembull ka ardhur koha që qoftë edhe në mënyrë të përkohshme gjatë muajve, gjatë stinës që gjithnjë më shumë po zgjatet të turizmit, ketë një polici turistike, e cila nuk është e thënë të vendos gjoba, apo ose më saktë, nuk është të arrestojë njerëj. Jo, jo, por mund të vendos gjoba dhe mund të jetë shërbyse kryesisht për turistët. Nuk mund ta shpreh dot saktësisht kështu. Ajo që po bëjmë për momentin është që po përpiqemi të bëjmë një koordinim shumë të mirë midis jo pak trupave shërbyes që kemi në teren. Pra, kemi pas një koordinim shumë të mirë me policinë e shtetit, me urgjencën kombëtare, me policitë bashkiake, me shërbimin shëndetësor, me inspektoriatin e turizmit. Është një trup e vogël inspektorësh që kanë të bëjnë më shumë me standardet dhe cilësinë e hoteleve, por që është Agjencia Kombëtare e Brexitit që gjatë gjithë sezonit veror ka shëtitur të gjithë stacionet e plazheve me mbi më shumë se 651 inspektime në 3 muaj. Pra, le të themi që
Pyetja do ishte, a mjaftojnë gjithë këta trupa edhe na duhet të, nuk mjaftojnë këto dhe të shtojmë dhe një tjetër? Unë fola për një gjë të përkohshme, po, fola për një strukturë. Apo na duhet një koordinim më i mirë siç po përpiqemi të bëjmë midis gjithë këtyre njësive që ekzistojnë. Kemi shtuar një njësi të re si vjet, bashkë me flotën përkatëse që është policia kufitare e dedikuar me skafët, me flotën e re të skafëve, të cilët kanë patrulluar gjatë gjithë bregdetit dhe kemi pasur një bregdet shumë të sigurt këtë vit, ku janë respektuar ato bova të cilat nuk te kalojnë nga mjetet motorike, janë gjobitur, janë sekuestruar mjetet të cilat kanë guxuar ta te kalojnë. Kemi qenë shumë të rrep në certifikimin e operatorëve turistik detar. Dhe kjo ka ardhur fal një bashkëpunimi shumë të mirë midis Ministrisë Brendshme dhe Ministrisë Turizmit dhe Ministrisë së Infrastrukturës. Zë ministre, kam një pyetje të fundit në këtë pjesë. Kam e fundit fare është në pjesën tjetër, por kjo është e fundit për këtë pjesë. Kam ndruaj vetëm një gjë. Gjithë kjo gjëja që po bëhet, ka dhe një rrezik. Rreziku që ne të kthehemi në një vend me turizëm betonuar siç është Spanja. Kjo është e para. Dhe një rrezik tjetër është humbja e turistëve të brendshëm. Pra, ideja që çmimet mund të jenë të shtrenjta, plazhet mund të jenë temi të uzurpuara apo të okupuara nga supermarket private, çka mund të bëjë që shumë qytetar shqiptar vendas të mos zgjedhin, se këtë vit kanë zgjedhur shumica kanë zgjedhur bregdetin shqiptar. Mua më rezulton nga kontaktet e mia. Po, edhe sipas sondazheve si rrall në një, pra ka pasur edhe një dynjë të vet. Turizmi shqiptar, bregdeti shqiptar apo turizmi shqiptar është i mirë si për tuajt edhe për vendas. Patjetër, por kam unë ndruaj, për shumë, një nisëm e juaja që po nuk e di sa sukses pati për të çliruar disa plazhe publike, mendoj që u mirë prit, pra u prit me skepticizëm, pra nuk do ndodhi, po pastaj njerëzit ishin wow, pra vërtet u lirua. Po për shumë, ka vende si Greqia që gjatë kësaj vere morën disa vendime shumë të rëndësishme, dhe diku dhe drastike që penalizuan dhe diku biznesin privat, por hapën plazhet i dhanë akses publik të gjitha plazhet, me vendim gjykate ishte, ku undaluan plazhet private, pra të gjithë njerëzit të kishin mundësi të shkonin kudo në çfarë do lloj plazhe. Po, jo kudo. Kudo. Jo, një sekond, tani. Këto krahasimet që bën, domethënë duhet të jemi pak realist në krahasim. Kudo dhe po e them nga përvojë personale, pra plazhe realisht private deri dje në Vuljag Meli, të cilat ofronin shërbime private, por plazhi, pra rëra dhe deti ishin të aksesueshme nga gjithë. Edhe nga ata të cilët temi nuk shkonin në restorante apo në baret private. Dhe kjo unë pash që bizneset i kishte dëmtuar. Por ama kishte shtuar aksesin publik njerëzve. Pra, është një lloj balance delikate që dhe kjo balance lëviz nga një vend në tjetrin. Jemi duke folur për Greqinë që ka 60 vjet që bën turizëm dhe po flasim për Shqipërinë që le të themi ka 60 vjet që bën turizëm si ekonomi. Edhe në Itali ka një debat të tërë për sa i përket të stacioneve të plazhe dhe mënyrën se si duhet të organizohen, të cilat tani mbas 30 vjetësh duan të bëjnë një sistem të ri. Mbas i eksperimentuan dhe ndryshe nga ne, të cilët aplikojmë për një vit, për 2 vjet apo për 3 vjet kontratat, në Itali janë për 20 vjet sepse janë në formën e koncesioneve. Dhe flitet që po ndryshojnë ligjin që të rihapin dhe njëra ankandët dhe aty ka reagime etj. Ndërkohë ajo që ne bëm është nëse deri një vit më përpara VKM-ja që rregullon hapësirat e plazheve publike apo private detyronte bashkitë që 20% e vijës së tyre bregdetare duhet jetë plazh publik, ne e shtymë për vitin 2023 e bëm 30. Por duke parë pikërisht reagimin pozitiv të publikut, disa prej kryetarëve të bashkive dhe disa nga bashkitë shkuan dhe përtej, pra krijuan dhe më shumë hapësira publike. Madje si vjet patën dhe një fenomen tjetër pozitiv, ku bashkitë si Saranda, Vlora, Pogradeci, Lezhë, Shkodra në plazhet të quhen plazhe publike, që do të thënë që menaxhohen nga bashkitë, pra mbahen pastër nga bashkitë e tjerë, bashkia ofroi dhe çadra dhe shezlong falas. Pra janë disa fenomene që po ndodhin për të krijuar pikërisht këto balanca të reja. Jo më larg, po në mbledhjen që un kisha së fundmi në atë punën që e kemi nisur par dje, siç thatë ju, me kryetarët e bashkive të bregdetit. Sa ju, mua më mjafton dje. Po, unë par dje, sepse e kam eksperiencën e vjetshme, ju kërkova kryetarëve të bashkive të cilët tani të mendojnë nga nisur nga eksperiencë e aktiviti që për vitin tjetër të ketë më shumë plazhe të pajisura nga bashkit.
Dhe sigurisht kjo nuk sjell të ardhurat, por kjo sjell një gjendje të mirë emocionale për banorët e vet bashkive apo për ata pushues të cilët kanë dëshirë për pak komoditet, por nuk duan të shkojnë ke privati ku komoditeti përkundrejt çmimit është shumë i madh. Pra janë ekuilibra të cilat nuk janë të fiksuara, rikrijohen çdo vit. Por un pash për shembull në gjatë inspektimeve të mia në dhërmi, më bëri përshtypje midis dy plazheve të menaxhuara nga subjekte private që përkonin me dy hotele, hotele guxha luksoze, në midis në hapësirë të barabartë me këto dy tjera bashkia, në bashkëpunim me Agjencinë e Bregdetit kishte lënë një plazh totalisht të lirë publik. Me të njëjtat parametra e ujit, rëre, guralecash etj. Të dy plazhet private ishin plot, ky plazh i publik ishte shumë pak çadra. Sigurisht duhet shkosh me çadër, duhet shkosh me shezlong, duhet shkosh me peshirin tënd me vete. Pra, por ama nuk duhet të heqësh drejtën as kujt, edhe aty që nuk ka mundësi ta paguaj një shezlong apo një çadër, që të shkojë. Dhe për të vërtetë të skuar, deti është i gjithëve apo? Edhe deti dhe plazhi. Edhe plazhi është publik nga pikpamja e pronësisë. Po krahasuar me vitin e kaluar, le të themi që ankesat si vjet për plazhet publike nuk ishin vokale, nuk ishin nxëshme. Disa ankesa ishin që e dua plazhin publik, tu kam dhe shpinë sekondare. Pra bëhet fjalë për ata banorë të Tiranës apo të kujdiun të Korçës që mund të kenë një shtëpi në plazh dhe dua dhe plazhin publik për ballë shtëpisë. Sigurisht pastaj këtu vim tek gjëra specifike, po mbesoj kur kemi mbritur në këtë pikë nuk flasim më për hall, po flasim për përmirësim të mëtejshëm të kushteve. Faleminderit. Duhet shkoj pak në publicitet, po kur të kthehemi në pjesën e dytë të flasim pak për një ndim papritur që i ka ardhur Shqipërisë. Jo nga e shkuara sa e po, jo nga e shkuara e fundit, po jo e shkuara e vjetër, nga antikiteti, nga historia, nga tradita e saj, tradit që nuk është rëfyre nga ne, por është rëfyre sërish nga tuaj. Rikthehemi pas pak. Rikthehemi sërish në studio, po flasim për turizmin dhe suksesin e ti këtë vit, suksesin cili patyshim erdhi nga ajo që dëgjuam gjatë pjesës parë në intervistë me ministren Mirela Kumbaro. Po, Mirela, në fakt, ka një, mendoj unë, që ka patur edhe një pjesë suksesit për shkak edhe të disa temi, edhe natyrisht atyre pasurive të mëdha që ne kemi, duke filluar nga Butrinti për të shkuar dersi për në veri të vendit. Pra, antikiteti, historia, kultura shqiptare, shkuara e saj, që e bënë unike Shqiprin, edhe tradita e saj, temi e bashketesës, së feve, traditave të ndryshme, kulturave të ndryshme. Unë kam intervistuar Bethany Hughes, një historiane të famshme britanike, cila u bë edhe më e famshme për shkak të serialit dokumentarëve, sa që i kryeqe të pandemisë. Por shpalli një sukses të zakon, shumë, unë kam të më fanë një atyre dokumentarë, pasaj kur pash edhe atë që e realizohet për Shqipërin, pare është fantastik, do thoja, unë dhe unë do të atas më të pas pak intervjisën, me të i thash më ke bërë të ari dua, o të dua më shumë. Pra, dashuria me cilën ajo flisë për Shqipërin, të bënd të ndihesh keq, sepse dhe unë nuk e dua vendim ka shumë sa e do një huaj. Po kam përshtyme që këtu keni pak dorë në realizimin, në me thënë, qeveria, shteti, ka dorë në realizimin e këtyre dokumentarëve. Agjencia Kombëtare e Mjedisit dhe Ministria e Turizmit janë mbështetës të kësaj iniciative. Në pak më parë ne folëm për publicitetet që mund të bëjmë, pra të prodhonim një video që ta nxjerrim. Por nga njëra anë, kur janë disa kanale komunikimi prestigjioze, siç është BBC-a, kur janë disa kanale komunikimi ku njerëz të cilët janë personalitete të botës kulturore dhe mediatike, ata e bëjnë shumë mirë profesionalisht. Dhe ne menduam që shkuarja drejt këtyre kanaleve është shumë më përfituese për imazhin e Shqipërisë, sesa të fillojmë të shpikim ne një video promo dhe të fillojmë ta çojmë lart e poshtë përkundrejt pagesave komerciale. Do të transmetohet 5-6 herë atëherë dhe kaq. Nuk ka asgjë të keqe, por menduam. Nuk ka efektin e dur. Nuk ka efektin e dur. Dhe kur një profesionist si Bethany Hughes, që është profesoresh, është autor, është historiane, është autore filmash të kësaj natyre, dhe që praktikisht ka mbi 10 milion me miliona e miliona shikues gjatë një viti, sepse dokumentarët e saj shfaqen në BBC, shfaqen në Channel 4, shfaqen në për ekrane ndërkombëtare nga Australia deri në Amerikë, në Discovery Channel e me radh. Besoj që propozimi i saj për të pasur Shqipërinë në një
kanal të tillë komunikimi vetëm na bën nder. Dhe rezultoi shumë i suksesshëm dokumentari i parë. Ai sa euro rikthye. Ai sa euro rikthye sepse mori një emocion kaq të madh dhe nga një nuk dua të bie në këtë klishen që Shqipëria si Shqipëria nuk ka. Sigurisht emocionalisht dhe si shqiptar ashtu e mendoj, por që të jemi realist. Të përzgjidhesh. Po, po që të përzgjidhesh eksakt dhe të vëj ajo aq shumë emocion do të thotë që ka një gjë vërtet unike, sepse besoj që uniciteti është që në Shqipëri, në një vend kaq të vogël, gjen gjëra që nganjëherë të duhen orë e ditë për të udhëtuar, për të gjetur. Shqipëria të ofron me kontrastet e saj natyrore, historike, me diversitetin dhe larmin, që kalon nga një fshat në një tjetër dhe gjen një muzikë të re. Kalon nga një fshat në një tjetër dhe gjen një kostum të ri. Nga një fshat në një tjetër dhe gjen një recetë të re. Shkon nga Maja. Nga Maja e Malit në Llogara, shkon në plazh. Unë kam qenë gjithmonë i magjepsur nga eposi kreshnikëve. Po ajo gjithë. Por kaq të thjeshtë. Kaq pak e themi e reklamuar, flitet kaq pak, flasim kaq pak me fëmijët tan për gjëra të tilla, ndërkohë që unë si vogël, si fëmijë, si adoleshent, isha gjithmonë i magjepsur. Dhe kur e takova atë dhe kur i pash dokumentarin, edhe ajo ishte magjepsur pas e për ajo flet për Bektashin. Flet për Bektashin me një dashuri të papar. Domethënë që është një kulturë shumë specifike, tolerancë, jashtëzakonshme, një lloj kështu hynimi i poezisë dhe i mënyrës së jetës. Është pjesë e kulturës shqiptare, por nuk e kemi parë ndonjëherë që ta tregojmë si aset turistik më vete. Mjaftohemi dhe themi këtu është kryegjyshata botërore e Bektashive dhe kaq. Po shumë më tepër se sa kaq, po të shikosh në malet dhe në cepat që dhe po ta shikosh në mënyrën se si ajo nuk tregon Shqipërinë e hoteleve për të cilat po flisni pak më parë. As koncerteve të mëdha që ne kemi bërë në Tiranë. Që padyshim janë një gjë tjetër që janë shumë atraktive dhe menjëherë prodhojnë efekt. Ajo flet për atë Shqipërinë e fshehur, por që është pjesë e ofertës turistike dhe e treguar nga ajo dhe në kanalet dhe në ekranet ku ajo shpërndahet, unë besoj që është publiciteti më i mirë që ne mund t'i bëjmë Shqipërisë i vërtet. Bio, i prekshëm po aq bio sa dhe për shtypjet e turistëve të cilët flasin në rrjetet sociale. Kështu që unë jam shumë e lumtur që Ministria e Turizmit dhe Mjedisit është partner i këtij produksioni, edhe unë që kam parë edhe dokumentarin e dytë, ju siguroj që është po aq i bukur sa që i ka dhënë asaj dëshirën për të bërë një tretë. Mele Kumbar, faleminderit shumë mos. Faleminderit juve. Shumë faleminderit. Unë, siç u thash, pra kam intervistuar Beta News, po cila është ajo dhe çfarë ka bërë ajo për Shqipërinë, për cilën ne po flasim kaq shumë, le ta ndjekim. Një rrugëtim në Shqipërinë me maja të thepisura të maleve, për të eksploruar një tokë me qytete epike, kala, vende arkeologjike dhe një histori dhe kulturë të larmishme. Kështu e përshkruan Bethany Hughes vendin që laget nga Adriatiku dhe Joni, portin hyrës të Ballkanit, që ka kaluar faza të ndryshme transformimi. Si pjesë e produksionit televiziv nga giganti britanik BBC, Treasures of the World apo Thesaret e Botës, Hughes ngre kapakun mbi thesaret më të shquara të tokës së shqiponjave, me një dokumentar me 4 seri të titulluar Mrekullitë e Shqipërisë. E nis udhëtimin e saj me butrintin dhe ndikimin e perëndërisë romake në këto troje. Hughes pasqyron trajtat e ndryshme që Shqipëria ka marrë si pasojë e betejave, perandorive, sistemeve të ndryshme politike dhe fenomeneve natyrore. Për të vijuar me Alpet Krenare Shqiptare, Kanunin, Lahutën, Besën, folklorin e pasur shqiptar. Qytetin e Gjirokastrës dhe influencën e perandorisë Osmane mbi të, zbulon bunkerin sekret të nëndeshëm dhe vilën të cilën e cilëson madhështore dhe luksoze të Enver Hoxhës. Por mbi të gjitha, mikpritjen e ngrohtë të shqiptarve, të cilën Hughes e cilëson si unike në botë. I love Albania. They're so friendly here in Albania. I first came about 7 years ago, I think. And everybody said, oh, you know, you're going to be okay. It's Albania. It's one of the friendliest countries on earth. Thank you. It's so lovely to meet you. Jeni në një dal postu. No. Wherever I've traveled in Albania, people have said this beautiful thing to me, and it's a phrase I haven't heard before. Blessed are your feet for bringing you here, which basically means thank you for coming. Në rrëfimin e saj, shkrimtarja dhe historiana Mahnitet dhe Mahnit, me thesaret pak të njohura nga bota,
që gjenden në Shqipëri. Ajo ka krijuar një dritare për shikuesin ndërkombëtar, për të parë një botë tjetër, një vend me mira kontraste, që është pikërisht vendi ynë. It does feel right to describe Albania as a pearl of the Balkans. Across time, this land has become a cauldron of civilizations, but it never seems to have lost a sense of its own value and identity. It's a precious place that is itself a wellspring of civilization. Por kush është Bethany Hughes, një historiane, autore dhe producente që profesionalisht i është dedikuar eksplorimit të së shkuarës për 25 vite, mbi atë që ende ka mbetur sot. E specializuar në kulturën e lashtë dhe mesjetare, studente në Universitetin e Oxfordit, profesoresha ka shkruar libra të përkthyer në shumë gjuhë të botës. Ajo është gjithashtu autore dhe prezantuese mbi 50 dokumentarëve televiziv dhe radiofonik dhe ka një audiencë prej miliardash në televizion, por edhe në platformat virtuale. Bethany Hughes është emëruar si një nga 100 femrat globale të BBC-s dhe i është kërkuar të nisë skemën e mentorimit të grave frymëzuese në Mbretërinë e Bashkuar. Ka shkruar gjerësisht mbi këtë temë për botime kombëtare dhe ndërkombëtare. Bethany ra në dashuri me vendin tonë në vizitën e saj të parë dhe u rikthye me grupin e xhirimit për t'i treguar të gjithë botës atë që dëshmoi me sytë e saj. Siç u thash edhe më herë në program, do të intervistoj një atë që mund quhet një gazetare, mund quhet një historiane, por unë do ta cilësoja një cicerone moderne e historisë dhe e kulturës së vendeve ndryshme. I nisi gjatë pandemisë dhe seriali i saj është sot një nga më të famshmit në botë në Channel 4 dhe në BBC. So jam very honored to meet. Jam shumë i nderuar të takoj Bethany Hughes. Nuk di nga te nisë, po mendoj se duhet ju them fillimisht se ju urrej dhe këtë duhet ta them që në kryeterës, sepse ju keni punën e ëndrave të mia, ju udhtoni kudo dhe merreni me kulturën dhe historinë. Çka mbreslënse? Jam me të vërtet e lumtur që e bëj këtë punë. Është mbreslënse dhe gjithmonë i them vetes që jam me fat dhe kam privilegjin ta bëj këtë. Por në fillim ama ishte betejë. Shumë kush pyeste e kujt i intereson historia, kush do të shohë historinë në televizion dhe kujt do t'i pëlqente të merrte leksion historie nga një grua. Në fillim ishte e komplikuar, por jam shumë e lumtur që kam këtë karrierë, sepse adhuroj të udhtoj dhe më bën të lumtur. Marr atë çantën time të shpinës të mbushur me çdo lloj gjëje të vogël të nevojshme, gjë që më fal shumë lumturi. Kam parë serialin e dokumentarëve Britania nga lart, një serial fantastik në BBC apo Channel 4, dhe më pas kur parë serialin tuaj u mahnita. Pastaj pash edhe dokumentarin tuaj për Shqipërinë dhe pa dashur t'ju bëj komplimente, besoj se më keni bërë ta dua edhe më shumë vendin tim. I don't want to make compliments, but I think you made me love my country more. Më gëzoni vërtet që e thoni këtë dhe që jeni pikërisht ju që e thoni, sepse kur bëjmë reportazhe për vendin e dikujt, është përgjegjësi e madhe dhe e kuptojmë qartë se ne jemi vizitor në vendin e dikujt tjetër. I shohim gjërat nga këndvështrimi ynë, kështu që gjëja më e rëndësishme është që vendasit të jenë të qartë se po flasim për vendin e tyre dhe të mos mendojmë që u kemi ndryshuar historinë. Dhe si thatë dhe ju, mbase edhe ta duan pak më shumë atë, duke kuptuar kështu bukuritë që ne shohim si vizitor, dhe kjo mund të ndodhë shpesh. Kur jeton në një vend mësohesh me çfarë të ofron, por duke qenë se ne udhtojmë, jemi shumë të ndërgjegjshëm për bukurinë dhe entuziazmin e jashtëzakonshëm që shkaktojnë ngjarjet dhe historitë, si dhe gëzimin e të vizituarit të një vendi. Me të vërtet më bët komplimentin më të mirë të mundshëm. A keni parasysh atë pjesë në udhëtimin tuaj në liçenin e Komanit, atë pamjen me dron nga lart? And I remember that doing that in 1990. Unë ndërkohë mbaj mend që kam qenë atë vitin 97 kur kishim probleme të tjera në vend dhe ishim shumë stresuar. Në atë kohë punoja për një rrjet tjetër tuaj dhe kameramani më thotë, qetësohu, shiko jashtë tanies. Look outside. The ship. The same ship that you traveled. Ishte e njëjta anije me cilën u thua dhe ju dhe pikërisht ju ma treguat përsëri në dokumentar dhe mendova. Duhet të shkoj përsëri atje, por tani në kohë më të qeta. Më thoni, si morët vesh për Shqipërinë? Pse e zgjodët vendin tonë? Why you choose Albania? Së pari, sepse jam historiane. Dhe si që dini mirë, këtu ka kaq shumë histori të jashtëzakonshme mbi antikitetin,
dhe ky është specialiteti im, nga epoka e bronzit deri në periudhën klasike, pra nga 3000 vjet më parë deri në mesjet. Për Shqiprin kam lexuar gjithmonë. Kur studioja në Oxford, në Angli kam lexuar historitë e shqiptarëve të hershëm dhe gjurmën e pabesueshme që kanë lënë, por nuk kisha arritur asnjëherë të vija këtu. Pastaj besoj 15 apo 16 vjet më parë isha në Korfuz së bashku me dy vajzat e mia dhe u thash, do të marrim tragetin dhe do të shkojmë në Butrint. Pra, përvoja ime e parë me Shqiprin ishte një vizit një ditore në Butrint. Natyrisht, rash në dashuri dhe u ktheva për realizimin e një seriali radiofonik për rrugën e Gnatia, rrugën romake që lidhte Bregdetin këtu me Stambolin e sotëm. Kur po punoja për këtë serial, mendova se ky ishte një prej vendeve më të bukur ku kisha qenë dhe se duhet të ktheheshim për një realizim televiziv. Pra, në një farë mënyre, ardhja deri këtu ishte një proces me tre faza. Gjithmonë kemi diskutuar me njëri tjetrin dhe si vend dhe si kom jemi përballur me shumë paragjykime. Ishte shumë e vështirë dikur t'i binde të huaj dhe t'u thoshe, nuk kemi ashtu siç po mundoheni të na shihni. Dhe ja ku vjen Bethany Hughes dhe thot, këta janë shqiptarët. Dhe ju keni një mendim shumë më të mirë nga sa kemi ne vetë për veten tonë. Çfarë mendoni se i bën shqiptarët të ndryshëm nga të tjerët? So what do you think makes Albanians Albanian? Besoj se mikpritja është një prej tipareve kryesore dhe nëse keni parë filmin e parë që kemi realizuar, aty tregojmë historinë e Lord Byronit që erdhi në Shqipëri dhe u mbulua me shumë dhurata. U befasova me një prej përqafimeve. Pikërisht, ishim atje dhe na doli kjo nona shumë e bukur, kjo gjyshe që doli nga bacia e saj. Ajo nuk na njinte, nuk e dinte nëse ishim njerëz të mirë dhe miqësor, por prap së prap nguli këmbë. Nuk fliste anglisht, por u kuptua me gjuhën e shenjave. Hajdeni brënda, do t'ju bëj çaj dhe nuk do t'ikni derisa t'ju nxjerr pak raki dhe ara e sheg shtëpie. Kaluam disa momente të jashtëzakonshme dhe ky ishte vetëm një shembull nga një pasdite. Kështu që do e mos keni guximin e mikpritjes, sepse duhet të jesh guximtar ti hapësh derën dikujt që nuk e njeh. Kjo më ka lënë brez. Dhe gjëja tjetër, besoj është pasioni që njerëzit kanë për peisazhin, natyrën rreth tyre. Kur udhtojmë normalisht, na presin producentë dhe trupa vendase, dhe ata me entuziazëm na çojnë në vende të vogla, në male, duke na thënë se këto vende i mbajnë mend nga fëmijëria dhe se duhet të shkojmë aty. Pra besoj se ata ngazëllehen nga kjo botë e bukur në të cilën jetojnë. Kështu që do të thoja se mikpritja dhe dashuria për bukuritë natyrore të Shqipërisë janë dy tiparet që i kanë qëndruar kohës. One question though. Si e bëhet me ushqimin sepse unë e di që jeni vegetariane, si mbi jetuat pa ngrënë mishin ton? Me ironi po flisni, nuk më duket se po tretem. Ju keni djathë fantastik, perimet jashtëzakonshme dhe i vetmi rast kur mund të vija në pikpyetje mbi jetesën, ishte nëse njerëzit ofendoheshin kur u thosha se në fakt nuk kam ngrënë ndonjëherë mish ose peshk që kur kam lindur dhe nuk mund ta filloj dot tani. Na u desh të bindnim njerëzit për këtë pjesë. Faktikisht më shkon goja lëng kur mendoj bukën e sapo pjekur, kosin e shtëpisë dhe verërat fantastike që bëni. Sa i përket asaj që that për perceptimin e njerëzve për Shqipërinë, kjo është diçka që dua t'ua tregoj të gjithëve, sepse këtë njerëzit duhet ta dinë që këtu ka një parajsë të ushqimeve të mira. Paradise here, and that's something people need to know. Actually, we have become... Faktikisht, jemi bërë lajm i madh në Mbretërinë e Bashkuar për dy arsye. One of them is of course. Njëra do e mos është turizmi. And you know you're not the first one British to. Ju nuk jeni britanika e parë që bindin në dashuri. Faktikisht thuhet se edhe Lord Byron ran në dashuri dhe Goidona thot që ran në dashurinë e vërtet. Yes. In love, in the real love. Yeah. Po. But you're the second one that I'm. Ju jeni personi dytë që takoj që e dashuroni kaq shumë Shqipërinë. Por fatkeqësisht, siç e dini, ka edhe një arsye tjetër pse Shqipëria dhe shqiptarët janë bërë lajm në Mbretërinë e Bashkuar. Albania and Albanians have become news. But... Dhe këtu besoj se ju po ndihmoni për vendosje në një balance mes lajmeve dhe realitetit. Nuk po e quaj lajme të mira, po realitet. Pikërisht, keni patjetër shumë të drejtë. Jam e turpëruar me mënyrën se si politikanët tanë kanë përshkruar Shqipërinë dhe shqiptarët dhe më vjen turp në fakt për mënyrën e raportimit në një pjesë të shtypit tonë. Gjatë periudhës së filmimit dhe kur doli episodi i parë i filmit, ishte pikërisht momenti kulmor i kalimit të gomoneve në kanal.
por ajo që është realisht mbreslënëse është se kur episodi për Shqiprinë u transmetua në Channel 4 në Mbretërinë e Bashkuar, ai pati shikueshmërinë më të madhe nga të 6 episodet e serialit. Kjo do të thotë se populli britanik u shpreh se emri i këtij vendi që e kishin dëgjuar, tani për të ata ishin kureshtar ta eksploronin. Dhe, siç thash, kjo është fantastike, përkundër Jordanisë dhe Stambollit që janë vende më të njohura në botën televizive. Sa i përket britanikëve, mund të them që më vjen turp për disa prej gazetarëve, por ne jemi shumë kureshtar për vendet e tjera. Kemi dëshirë të mësojmë për to dhe t'i përjetojmë, kështu që shpresoj të kemi sjell pak ekuilibër. Si shtat dhe ju. Besoj se po, sepse kanë dalë reportazhet mira për Shqipërinë dhe natyrën dhe turizmin shqiptar. Besoj se pas italianëve shtypi britanik ka qenë më i përkushtuari për krijuar një mbresë më të mirë për turizmin në Shqipëri. Na flisni pak, pse jeni rikthyer sërish? Kam ardhur për premierën paraprake për para paraqitjes e një filmi të dytë për thesaret e Shqipërisë. Në filmin e parë normalisht nuk mund të përfshinim gjithçka në një orë, kështu që duhet të ktheheshim sërish. Kemi një marrëdhënie fantastike me Ministrinë e Turizmit këtu, që ka qenë jashtëzakonisht mbështetëse. Siç e dini, jemi të pavarur në linjën tonë editoriale dhe duke ditur që mund të kishte mundësi, realizuam një film të dytë. Shkuam në vendet ku nuk vajtëm në të parin, kështu shkuam në Berat, në disa porte antike fantastike dhe zbuluam përsëri malet. Pra, flisni edhe për kodikët dhe gjithçka tjetër aty? Pikërisht. Në fakt, këtu shumë kush nuk di thuajse fare për atë histori. Por cila mendoni se është arsyeja? I don't know, maybe there is due to the fact that we nuk e di, mbase se për 50 vjet kemi qenë një regjim që shkëputi kontaktet dhe marrëdhëniet me diçka fetare, besoj ju e dini këtë. You know, contacts and relations with religious things, you know. Po, tamam. Pas vitit 1967, komunistët shkatruan të gjitha objektet fetare në vend dhe besoj se ka të bëjë edhe me këtë. Gjithashtu Berati dhe historia e tij nuk marrin vëmendje të mjaftueshme, kështu që faleminderit për çfarë keni bërë dhe do bëni. S'ka përse. Ju e dini historinë. Një nga gjërat që diskutojmë është kjo ngjarje e pabesueshme dhe frymëzuese, ku familjet e Beratit mbështetën, fshehën dhe strehuan familjet hebreje në Berat dhe gjetk në Shqipëri. Dhe si që dini, kishte më shumë familje hebreje në fund të luftës se sa në fillim të saj. Vendi i vetëm, besoj. Është ngjarje unike që duhet ta tregonim dhe nuk ka të bëjë me mjedisin. Faktikisht bëhet fjalë për një vend me shumicë popullsie muslimane. Muslim. Yes, exactly. Çfarë mendimi keni për pluralizmin dhe balancën e besimeve fetare në këtë vend? Berati është shembull i mirë. Kur vajtëm për të filmuar, sapo ishin kremtuar Pashkët ortodokse dhe Ramazani ishte në mbyllje. Dhe mu pranë njëra tjetrës pam një hënë muslimane me drita dhe një vezë gjigande Pashke, simbolik me rëndësi. Dhe është vend shumë interesant, ku ka edhe shumë bektashi të cilët më janë vetë përshkruar si musliman me përfitime. Yes, exactly. So, edhe me pak alkohol me vete. Po, tamam. Dikush më tha që dallimi mes një shtëpie muslimane dhe një të krishter është se në shtëpit muslimane hiqen gjithmonë këpucët e dera. Megjithse kjo nuk është e vërtet gjithmonë, por bashkëtesa e besimeve dhe identiteteve fetare është jashtëzakonisht e mirë. Shë një komunitet që mund të ketë mënyra të ndryshme të shprehurit të besimit të tyre apo të kuptuarit të shoqërisë. Por kjo nuk do thotë që nuk e duan njëri tjetrin ose që nuk shkojnë mirë si fqinj. Më duhet ta them se kjo më ka lënë realisht mbres. Dhe si që dini, nuk ndodh kështu gjetk në Balkan apo në bot. Njerëzit kënaqen, t'i kthejnë krahët njëri tjetrit dhe duke u ndarë në besime. Dhe me gjithë se kjo sjellje mund të vijoj gjatë, nuk arrij ta perceptoj këtu në Shqipëri. Long may that continue, that I don't perceive around me in Albania. Në serialin e parë, ju jeni përqendruar në veri dhe përveç të tjerave, në disa raste, keni përmendur dhe krishterimin dhe historinë e tij në këtë vend gjithashtu. Po, e drejtë, dhe kjo është histori e lashtë. Sepse fatkesisht, ky rajon nuk është i shetë, as në shekuj dhe as në 10 vjeçarën e fundit. Ka patur përplasje dhe diskutime, mos përputhje,
dhe kombe që i shohin vendet e tjera me superioritet dhe kuptimin e keq të fjalës rreken ta kategorizojnë Shqipërinë e shqiptarët vetëm si vend musliman. Ne në fakt jemi shumë krenar për trashëgimin tonë dhe nuk ndihemi më pak europian, si pasojë që kemi shumë besime në vend, duke qenë se tashmë ka xhami edhe në mes New Yorkut apo në vendet e tjera. Nuk ka xhami të mëdha dhe nuk ka asgjë të keqe, por për këtë arsye pyes nëse ky vend historikisht në origjinën e vet i ka përkithur krishterimit? Still this country historically did it belong to Christianity in his origins? Well, there's definitely ka prova të pashmangshme të hershme të krishterimit në ato vende arkeologjike të pabesueshme në Liqen, që i përmendët, ku ka kryqe të hershme dhe një bashkësi që ka pasur marrëdhënie të qarta me Konstantinopolin, Stambolin e sotëm. Fakti entuziazmues për Shqipërinë është që ka shumë për të zbuluar në arkeologji. Dim që ka bashkëtesë të muslimanëve dhe të krishterëve, por gërmimi i tokës do të na flasë për ekuilibrat dhe përqindjet. Dhe këto nuk janë zbuluar ende. Pra, është një rajon ku padyshim ka bashkëtesë të besimeve përgjatë korave dhe unë vetë jam pak e fiksuar me Bektashin. Më duhet ta pranoj. I'm a quarter. Edhe unë jam çerek Bektashi. Dhe ne jemi shumë të undur që ju kemi këtu. Vërtet? Prandaj po shkojmë kaq mirë. Besimi maniçëm që bazohet tek mikpritja e të huajve dhe miqve në shtëpinë tënde. Isha në një teqe gjatë episodit të parë. Kalova momente shumë të bukura dhe ishte hera parë që dëgjova një shprehje fantastike që e kam dëgjuar vetëm këtu në Shqipëri. Të lumshin këmbët që të sollën deri këtu. Kjo është prekse dhe ide kaq e bukur që thotë se je i mirëpritur vetëm se je udhëtar. Pra, siç dhe është e dukshme, jam kaq e entuziazmuar që jam këtu. Është për shkak të historisë së pasur që njohim dhe për shkak të historisë së pasur që nuk kemi zbuluar ende. Dhe ne jemi shumë të undur që ju kemi këtu. Është kënaqësi që u ktheva. Tani që kam rënë në dashuri me këtë vend, nuk më hiqni qafe kollaj. Do të vi përsëri dhe përsëri. Duam të bëjmë më shumë këtu. Jeni gjithmonë mirëpritur. Faleminderit për gjithçka që keni bërë me punën tuaj, veçanërisht për Shqipërinë. Kënaqësi që patëm mundësi të diskutojmë bashkë. Ju faleminderit. Kjo ishte strategji apo ishte rastësi? Natyrisht nuk ishte rastësi. Asgjë nuk ndodh rastësisht. Është luftuar shumë fort për një përmirësim të imazhit të Shqipërisë. Që gjëja më e bukur që ka ndodhur, nuk është fakti sa lek janë futur nga tregu. Nuk është fakti sa shumë turistë kanë ardhur, por është fakti se sa mirë flitet për Shqipërinë. Fal ndërhyrjeve në restaurime dhe në qendrat historike dhe në rilindjen urbane, filloi një ekonomi që u provokua fillimisht nga kjo strategji. Ne synojmë që me investimet që duan të bëjmë, duhet të tërheqim turistët të cilët nuk vinë në Shqipëri thjesht se është lirë, por vinë se është bukur, dhe të cilët janë gati të paguajnë më shumë. Jam e turpëruar me mënyrën se si politikanët tanë e kanë përshkruar Shqipërinë dhe shqiptarët, dhe më vjen turp në fakt për mënyrën e raportimit në një pjesë të shtypit tonë. Keni guximin e mikpritjes, sepse duhet t'jesh guximtar t'i hapësh derën dikujt që nuk e njeh. Kjo më ka lënë brez. Ju e dini historinë. Një nga gjërat që diskutojmë është kjo ngjarje e pabesueshme dhe frymëzuese, ku familjet e Beratit mbështetën, fshehën dhe strehuan familjet hebreje në Berat dhe Gjetk në Shqipëri. Pastaj pash edhe dokumentarin tuaj për Shqipërinë dhe pa dashur t'ju bëj komplimente, besoj se më keni bërë ta dua edhe më shumë vendin tim. I don't want to make compliments, but I think you made me love my country more. Vënda si të jenë të qartë, se po flasim për vendin e tyre, dhe të mos mendojmë që u kemi ndryshuar historinë, dhe si shtatë dhe ju, mbase edhe ta duan pak më shumë atë, duke kuptuar kështu bukuritë që ne shohim si vizitor, dhe kjo mund të ndodhë shpesh.